vasim pedali, kam lindur në vitin 1939 në Peqin, jam shkolluar mësimet e para shkolla 7 vjeçare në Peqin, pastaj shkollën e mesme në Elbasan. Studimet e larta i kam filluar në Çekoslovaki dhe pastaj jam kthyer në Shqipëri dhe kam mbaruar fakultetin e histori filologjisë. Në gjithë jetën time jam kushtuar organizimeve, jam kushtuar studimeve të jetës shoqërore, të jetës shtetërore të vendit. Zotë Bedalli, mirë se vini në emisionin autor. Një emër i njohur me kontribute të jashtëzakonshme në dy organizime ekonomike, shoqërore, politike të vendit tonë në kohë të ndryshme. Do doja t'ju bëja një pyetje direkte. E mendoni që Shqipëria do ishte në këtë nivel mbas aty optimizmi jashtëzakonisht madh të studentëve të vitit 90, po dhe të gjithë shqiptarëve? Beni, faleminderit që më ftuat në këtë emisionin të uj, një emisionin njohur. Në të vërtet, kur e shikon në pas 34 vjetëve, lëvizja e studentëve e dhjetorit, kishe si parrulla kryesore liri demokraci, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europën. E parë me këtë sy, unë të doja të thoja që, jo në kuptimin, a kemi aderu akoma në komunitetin Europian, një aspirat e madhe e poplit tonë. Por nga vipkomja standardit e lirisë dhe demokracisë, jemi akoma larkë. Ashtu që mendonin dhe aspironin studentët e dhjetorit në viteve 90. Efektivisht, tranzicioni është i vështirë, kjo është e njohur, por ky jeni ka qenë në një farë kuptimi traumatik. Më i egri në gjithë tranzicionet e vendeve të lindjes, jemi akoma tamam më larkë asaj që theksova. Standardi i lirisë dhe demokracisë si që aspironin studentët e dhjetorit. Në një libër autobiografik të cilin e shkruat gjatë kohës Covidit, ju keni përshkruar etapat e zhvillimit të vendit mbas luftës së dytë botërore. Ju keni qenë i ri, keni qenë organizime. Do doja t'ju bëja prapë një pyetje që lidhet pak me pikë vështrimin tuaj. Nga buronte ky sens idealizmi juaj në atë kohë dhe i brezit tuaj? Idealizmi ynë beni dhe gjithë brezit tim ishte aspirata për zhvillimin dhe përparimin e vendit. Kjo ishte ajo që na motivonte, ajo që na shtynte përpara. Pra ideali ynë kishte një perspektivë zhvillimi dhe përparimi të vendit. Përsa kohë që vendi vazhdon të zhvillohet dhe të përparonte, kjo aspirate jonë, kjo ideale jonë, u shqehej. Edhe duhet të themi për hirtë së vërtetës që transformimet ishin kolosale. Letë të themi ndryshimet në ekonomi. Në 20 vjeçarët e parë dhe në mezin e viteve 70, industria prodhonte në 3 ditët e që prodhojnë gjithë vitin 38. Bujësia kaloi nga përmendat tek traktori. Në fushën sociale ishin akoma më të mëdha në vërtet. U rriti jetëgjatësia nga 38, dy fishuka ati në 66. Përfitroj një vend me 93% gati analfabet, mbrenda 30 vjetëve, arriti që në 3-4 vetë një të mëson të në shkollë. Qëfar natyre kishte puna juaj si sekretari i rinis universitetet dhe pastaj sekretari i rinis komitet qëndror? Ishte të ngrinim organizatën e rinis, të bënim taftë që ti motivon të studentët për përvecimin e dijeve që hipi në shkollë, cilat ishin baza për të ardhmen e tyre, baza për të qenë të aftë profesionalisht në të ardhmen. Kjo ishte një nga drejtimet kryesore. Drejtimi i dytë ishte që ta ngrenim rolin e organizatës në rolin e oponentit. Do më thënë të oponentit procesit mësimor, për të qenë në proces mësimor, jo edhe objekti ti, por dhe subjekti. Arriti u bë kjo? Një farë mënyre duhet të themi që u arrit u bë, ose u futëm në rrugën e këtij zhvillimi. U ngrit shumë ajo autoriteti organizatës, në nxorëm edhe një gazetë studenti, e cila bëhu tribune mendimit studentëve, i vetëm për problemet të tyre, por dhe për procesin mësimor. Dhe fakti që pikërisht unë u përfshiva në rektorat, si antari rektoratit, tregonte që në të vërtet ishte rritur ky rol i rinis në procesin mësimor. Më lejoni t'ju kaloj vëmendjen dikun tjetër. Në vitin 68, e gjithë Europa u tran nga lëvizjet studentore. Ato bën bujë në Francë,
por çuditërisht ato kanë qenë deri afër nesh, në Kosovë, në ish Jugosllavi, në Greqi. Si u ndje viti 68 në Shqipëri, në kujtesën tuaj? E viteve 60, do thoja. 68 a ishte arriti kulmin në lëvizje studenteske, me lëvizje në Francë. Tronditi botën, po Shqipërinë nuk po e tronditiste. Efektivisht, lëvizje studenteske ishte një urigan, një urigan i vërtet, që ishte përtheu dhe muret e izolimit, që kishte ndërtuar Shqipëria në raport me botën. U pasqyrua në të vërtetë lëvizje studenteske në jetën e vendit, edhe në propagandë, edhe u mbështet ato aspekte që vërtet i duheshin, që në aspektin antikapitalist, aspektin revolucionar. Por unë vërtet që e njifja nga afër lëvizje studenteske dhe kisha studiuar me shumë vëmendje, sepse edhe temën e diplomës e mora lëvizje studenteske e viteve 60. Shifja në vërtet që ato theksonin në fjala që vjen atë demokratizimin e shkollës, por nuk jepin aspektin tjetër që studentët e lidhin edhe me demokratizimin e gjithë jetës shoqërore. Një nga synimet e lëvizjes studenteske ishte kundra autoritarizmit të shtetit. Qartë. Këtë gjë se theksonin, sepse shteti po jepte shehet e tij të autoritarizmit në mënyrë tepër dukshme në këtë kohë. Qysh në vitet 60? Mund të themi që në vitet 60-68, Enver Hoxha vërtet i ndiqte me shumë vëmendje djalët e edhe me shumë mjeshtri i përdorte për intereset e vijës partisë. Tre lëvizje të mëdha shpërthyen atko, që në të vërtetë ishin lëvizje që shpërthimin energjive të rinisë. Lëvizje kundër fesë, lëvizje për emancipimin e gruas, edhe lëvizje për universalizimin e shkollës. Tri lëvizje ishin influencë drejt për drejt e lëvizje studenteske. Po këto ishin të inëncuar nga autoritetet? To në të vërtetë ishin, për shumë lëvizja për fenë, është një fenomen shumë interesant. Disa muaj përpara, Enver Hoxha kishte në një nga mbledhjet e byrosë së rinisë të Shkodrës. Enver Hoxha i tërhoqi vëmendjen, si nuk keni një nga sekretarët e komitetit të rinisë katolik, duke u nisur nga fakti që në Shkodër dominon popullsia katolike. Nuk kaluan 4-5 muaj shpërtheu kjo gjë. Edhe në kongresin që ishte bërë përpara, ishte theksuar të ecim me prudencë në fushën e fesë, sepse njerëzit kanë sentimente ateizmin ta bëjmë si një propagandë, po pa ndiku shpërtheu. Si shpërtheu, sepse në të njëjtën kohë kishte filluar ai Fond për Revolucion Kulturor në Kinë. Dhe gardistët, një nga objektivet e para ishin sulmi mbi ato institucionet budiste. Ose lëvizja për gruan. Për hir të vërtetës duhet të themi që kjo ishte një vije e vazhdueshme për të punën e Shqipërisë. Që në luftën nacional qytetare që u përfshin ai shumë gra vajza të leja. Por kur nuk ishte ngritur, si ishte ngritur me Hoxha në fjalën e 6 shkurtit, ku tha të djegim me zjarr çfarë ato pikpamjet për pamjet. Ti pusëm kokën cili do që merr nëpër këmbë dignitetin e personalitetin e gruas. Ka një aspekt tjetër që efektivisht ndikoi kjo lëvizje. Ishte jeta shoqërore, pati një farë relaksimi të jetës. Unë në librin tim e kam quajtur pranvera e vogël shqiptare. Po, si ka mundësi që kjo pranverë e vogël u mbyt nga revolucioni, nga ndikimi revolucionit kulturor kinez dhe nuk arriti të mbijetoj dot aty vrullit mirë që ishte në Shqipëri për ta qetësuar jetën, për dhënë disa frymë liberalizmi e kështu? Ishte një lëshim që bën vërtet për të kalmuar atë situatën. Atëherë në vërtet filloi në fushën e letërsisë një farë dalje nga skemat. Bilës më kujtohet në gazetën tonë të Zërit e Nisë kishim një faqe letrare, filluam të botojmë poezi për dashurinë, bilës edhe me motive erotike. Filluam në kinemat dalin filmat e Hollywoodit, filmat e italian, francez, radio, televizioni filloi të japi Beatles, filloi të japi Rolling Stones, Celentanën, tani çfarë ndodhi bëni. Po të shofish kurbën e këtij zhvillimi, ky fillon në fundin e viteve 60, sidomos pas lëvizjes së studentëve të Francës, që gati rrëzoi shtetin, e bëri që të japi dorëheqjen një nga figurat kryesore të historisë franceze, De Gaulle, edhe u mbyll. E gjithë kurba është pikërisht në vitin 73. Dhe në vitin 73, Enver Hoxha mbajti fjalimin e famshëm në presidiumin e Kuvendit Popullor, ku e konsideroi festivalin në një mbyll. Në radio televizion si jashtë vijës partisë,
filloi në shkurt të adresoj kritikat e tij kundër gjithë fushës artit, letërsisë, edhe pikpamjeve liberale dhe djathtiste në vështeqjen e rinis, pra u drejtu edhe ndaj nesh. Pikërisht në këtë periudhë Enver Hoxha e shlirojnë që edhe jetën e rinis, bajti një fjalim të famshëm që mbështete ta ndërtojmë organizatën e rinis në bazë në kërkesave dhe intereseve të saj, që në vërtet gjitha më vonë i atakoi edhe u mbyllti, më pati këtë kurmë. Në këto vite kanë kaluar shumë ujra, kanë kaluar shumë ngjarje, janë ndryshuar shumë personazhe. Si e konsideroni figurën e Enver Hoxhës? Duhet të jemi objektiv për figurën e Enver Hoxhës. Enver Hoxha edhe Partia Komuniste u soqi luftën. Kjo është një vërtetë historike, nuk mund të hidhet poshtë. Më ka bërë përshtypje për dy personazhe që dhe shumë kolegët tuaj ti përmendin me shumë respekt të asaj kohë, dhe që mendoj që ndikonin në një lloj ushqimi social të shoqërisë, Kareman Ylli dhe Thoma Deliana. Çfarë i bënte të veçantë këto dy personazhe, me pak fjalë? Unë i kam njohur nga afër të dy si figura. Me Kareman Yllin kam pasur, mund ta quaj edhe fatin, sepse ishte një figurë dhe nderin që të punoja kur ishte rektor. Kareman Ylli ishte një figurë karizmatike, i cili i imponohej universitetit me dijet e tij. Me dijet e tij në gjitha fushat e dijeve që i kishin në universitet, të gjithë dekët e universitetit. Nuk imponohej me pushtetin, nuk imponohej me postin që kishte Kareman Ylli, po imponohej me dijet që kishte. Kareman Ylli ishte një nga figurat që i dha shumë arsime shqiptare. Shumë komunikues, ishte një nga miqtë më të mirë të babait, kishin qenë që gjatë luftës. Thoma Deliana ishte një reformator në fushën e arsimit. Pse u dënua atëherë? Vështirë ta kuptosh pse u dënua. Në procesin e rrëzimit të shkollës kishte pasur devijime, por në vërtet nuk u bë asnjëherë e qartë se pse u dënua Thoma Deliana. Megjithëse një nga aspektet e Thoma Delianës ishte shumë popullor midis atyre argjentarëve. Është e vërtet në pikpamjen tuaj që shoqëria jonë njerëz mendje hapur të tillë, qoftë dje, qoftë sot, nuk i dëshiron gjërën e vetë? Jo vetëm atëherë, po ne vazhdojmë dhe sot njerëzit me mendet hapur të mos i inkurajojmë. Duam njerëz në vërtet të lepe peqeqi. Unë jam i smajtës dhe kam e deru për një kod gjatë në Partinë Socialiste. I shof, si shpëndohet në Partinë Socialiste në vërtet. I shof kongreset e tyre të cilat jenë këtyre në spektakl dhe jo diskutim. Pra, nuk e kemi qef shumë akoma mendimin edhe aq më shumë mendimin e hapur që i del për tej atyre kornizave të zakonshme. Zoti Petalli, thoni në kujtimet tuaj që ishit shumë i dhënë për historinë dhe madje një nga dëshirat tuaj më të mëdha ishit që të ngeleshit në fakultet, të jepnit mësim. Pse e sakrifikuat atë në momentin kur ju thonë që të merreshit me jetë organizative? Profesori i historisë moderne ishte Shiqiri Badvora, një historian i njohur. Në gjitha ato që unë merja pjesë, i pëlqente shumë të diskutonte, i pëlqente shumë që të ka përqeje leksionin, bile sot e lere leksionin. Në provimin që dha shumë, tha t'i lejmë lere tezën, tha do flasim bashkë, kishim në një diskutim, qëfar nërëshojnë epokat nga epokat, qëfar përcaktojnë, cilët sure janë faktorët. Edhe mas kësaj, pastaj, më thot, ai sekretari partijës që kishim të ka identifiku për qenë pasarë si ti, thot, për ka një gjë, thot, që në kanë kërku atë autobiografin të ndë, biografin të ndë, thot, lartë në Komitetin Qendror. Ku ka lindur Zoti Petalli? Kam lindur në Peqin, atje kam kalu edhe fëmijërinë, edhe periudhën e parë të adoleshencës. Si ishte familja juaj? Me çfarë merreshin? Vërtet ishim një familje madhe, siç ishim familje të atë kohë, ishim 7 fëmijë dhe 2 prindër të ndërt. Por asnjëherë nuk ishim nënt, sepse mund të ishim 10, 11, gjithmonë në familjen tonë do të ishte një nga ato fëmijë e një dëshmori që kishte pasur babai në qytetin e tij. Babai punonte në administratë, ishte kryetari i kontekstit të rrethit Peqini deri në vitin 60. Kishte qenë ushtrisi kryesor i luftës në Peqin dhe zonën e Peqinit, komandant i formacionit parë partizan, antar i Këshillit të Përgjithshëm në Kongresin Përmjetit, një figurë e njohur, një njeri që në mënyrë pasionante ishte përkushtuar punës. E shihnim vetëm ditave të hëjta që ishin dita pesarit në Peqin që bënte pritjen e popullit. Edhe të nesme mblidhte komitetin ekzekutiv për objektivat e punës dhe për të sritim
pasqyrojmë vërejtit që më bënë mua në takimin me popullin. E shumë të qëndronë dhe dhejt të premten, dhe nga premten së tu në mëgjes njësit, dhe këthej për sëritetet. Nëna ishte shtëpjake, përse? Nëna ishte shtëpjake. Nëna ishte, e vërtetë e shë në kishim nevoj shumë për se rogat edhe të kretajt nuk ishin për një familjet madhe, aqë më shumë që gjithmonë kishe nga 2 plus mërë dhe familjes. Por e spranoj asë njëherë të fusë në punë, sepse tha ka të tjerë ma në vështësi, ma në pranej. U futë në punë vetëm pasi i ku babaj, vërtet. Parë si mimi juaj, nisi në Peqin? Unë vërtet marova shtatëdhjeçare në Peqin, por në Peqin atë kohë nuk ishe shkollë të mesme akoma. Kërkova të futën punë me vetë me gjë që më tha babaj ti e fëmi, për nëna më tha nuk do të fusi ty edhe për këtë fakt se punoni edhe 3-14 vjeqë në Peqin. U futa në vitin, në mezin e vitit 55, sepse u bë një konkurs nga përgjegjës liberie. Ishe shumë një pasionuar mas letësisë, kishe ledhuj gjithë shka që shkruaj, një pasion që e kam të fort dhe tani nuk më të kaloj një ditë pa shfletu disa faqe romani, një libër politik, filozofik. Babaj bën një përpjekje mirë, por nuk varri nga, sepse varri nga qarku, ishin qarku Elbasani atyre, dhe edhe nga qendra, edhe u futa një vit. Pastaj në 56 unë shkova, ndoqja si jashtëm shkollën e mesme, dhe në vitin 60 marrova shkollën e mesme në Elbasan. Si ndodhi që morët bursë për në Çekoslovaki? Ishte rastësi apo fal notave tuaja? Jo, nuk ishte rastësi, vërtet. Kishte një kriter. Kriteri i parë ishte notat. Të përfundoje me rezultate shumë të mira, merreshin më të mirët. Dhe e dyta ishte edhe kriteri moral e politik si qenë ato në vërtet. Ku përfshinte mend familjen, pra nga vije, por përfshinte mend edhe sa aktiv kishte qenë ti. Unë dhe në shkollën e mesme ishte sekretar i një shkollës mesme. Dhe shkova në Çeki. Dega mu dha metalurgji e zezë, sepse sa po kishe filluar të jetë që të mele dhe kombinatit matë metalurgjik. Dhe kështu përcaktoheshin në vërtet. Ne bënim kërkesa, ku dolim shkollin, dhe gjithë kërkeset e mbje ishin dy herë histori, një tjetër shkenca politike. Por natyrisht nuk morë parasysh, nuk doja të shkoja, dhe me parimin që do shkosh atje ku ka nevoja të dhe. Për çfarë vitesh flitet? Vitin 60, deri në 62. Në 61 po thuj se erdhen gjithë studentët mas atij konflikti. Ju sa vite bët në Çekoslovakia? Unë qëndrova edhe në 62-shin, midis pak studentëve shkova atje. Dhe u ktheva në fund 62-shi, sepse përfundimisht pastaj u prishën marrëdhëniet. Çfarë ndikimi pati Praga tek ju? Apo nuk keni qenë në Pragë? Ndikimi ishte i madh, për të thënë të drejtën. Për ju personalisht? Ishte një horizont i ri. Ishte shumë e përparuar Çekoslovakia. Ishte midis vendeve më të përparuar të vetë sistemit socialist. E zhvilluar ekonomikisht, e zhvilluar nga pikpamje sociale, nga pikpamje kulturore. Në Pragë është universiteti i parë, po thuj si në Europën qendrore, që në shekullin e 14. Dhe nga më të njohi në vërtet. Universiteti i parë. Në universitetin kanë studiuar kokat e mëdha të shkencës. Einstein i ka studiuar atje. Po kanë studiu dhe kokët e mëdha të letërsisë. Kafka, Kundera, atje një kësisht janë dy figurat mëdha të muzikës operistike. Dvorak është... Po, Smetana. Edhe Smetana është. Ishte në vërtet një kombi kulturuar. Sidomos çekët ishin në pak të indoktrinuarit. Juve vazhdoni shkollën për metalurgji. Po. Po në Shqipëri e konvertuat shkollën? Pastaj, jo, se konvertuat, atë ishte një ide që se konvertuat, atë ishte metalurgji e zezë, komplet ingjinerike dhe ikën. Dhe me njerë kërkova të futën në degën që doja në vërtet në historinë. E nisët nga fillimi, po? E nisët nga fillimi. Si përjetuat në Tiranë tashmë vitin 68, atë që ndodhi në Çekoslovaki? Por e përjetuava keq sepse ishte një sinjal dhe ndaj Benetton. Efektivisht, në atë kohë, u bënë përgatitje të mëdha dhe pritej i vërtet një sulm me përplasjen e madhe që pati Partia e Punës me Partitë Komuniste, me përplasjen e Komunitetit e Vendeve Socialiste dhe Enver Hoxha në këtë kohë bëri veprimin që një i ndereshëm për të thënë të vërtetën doli nga traktati i Varshavës. Ju dhe disa kolegë tuaj keni qenë iniciator shumë i madh i aksioneve të rinistë asaj kohë. Në një masë të madhe sot aksionet anatemohen nga propaganda që sot. Qëfar i dhanë rinis tonë në atë kohë aksionet? Unë kam marrë pjesë në aksionet që në shkollë dhe mesme.
kam qenë në dy aksione atje, edhe drejtuesi këtyre aksioneve, dhe tre aksione nacionale. Dy prej cilëve ishte që po bëja atë që konsideroj njohja me jetën nga ana ime, pasi u shkarkova si sekretari i Komitetit Qendror për pikpamjet liberale në Osetinë e Rinisë. Edhe aksionet kanë qenë, do thoja, përvoja më me vlera e kësaj periude. Rinia në aksione ka dhe një kontribut e zakonshëm, me fëndë të themi, infrastrukturë moderne u ndërtu nga vetë rinia në përmjet aksioneve, Qërt. Kur rinia gjende vetë vetën. Po aksionet kishin edhe një impakt mas social. Për shumëll ishte e jashtë zakonshme në kushtet e tyre paradikimeve që kishtet kohës. Edhe të ndësive rejonale, të merje djem vajza nga veriu të qoje në jugë në aksione dhe ato të jugë të qoje në veri në aksione, ishte një revolucion për kohën. Me rëndësit më dhe kundër pikpamjeve edhe rejonale ndarjeve që vazhdojmë akoma veri jugë. Në një nga analizët tuaja, ose të themi në analizat vazhdueshme tuaja, për cilat ju edhe një farë mënyre psuat në atë kohë, ju keni bërë qasje interesante, për shembull, që me atë sloganin e famshëm të Enver Hoxhës që tu qepemi kodra dhe maleve t'i bëjmë pjellore si dhe fushat. E kemi pas parasyve gjithmonë këtë si slogan. Ju çuditë kjo që para se këto të fliteshin me njerëzit, me masën këto shpalleshin nga kryetari i partisë? Ishte një voluntarizëm në kuptimin e vërtet fjalës. Çfarë nuk shkonte me syrin tuaj në atë kohë? Ju kishit dhe përvojën e çekistin vendit hapur, shikonit edhe Shqipërinë në terren se ju ishit në terren. Çfarë ju bënte përshtypje më shumë? Një nga ato, do të thoja unë, të metat e rëndësishme të asaj kohë ishte pikërisht ky voluntarizëm. Ky voluntarizëm, aksioni i tokave të reja ishte një ide rënuese në kuptimin e vërtet fjalës. Fusha që ajupit u punoi gjitha për të prodhu patate. Nuk prodhoi dot as nuk prodhonte, dhe në vërtet u prishi gjithë ekosistemi. Propozoi që të bëj një qendër gumullimi të bimëve medicinale dhe të ngrihej industria përpunuese aty. Nësa kjo i tokave të reja, kjo ishte akoma më shumë, ne kishim institut tokave dhe unë kishe atë njohur në të institut tokave që ku ishin universitet. Që punohë një geologikë e tjera. Nuk ishe kërku asë një mendim. Nisën inisiativat pa vënë fare në Kandarë. A është pregatitur kooperativa për bazën ushqimore? A është pregatitur për sistemimin e tyre e me radhë? Dhe ndodhe ajo që ne u këthyme me tolona. Në një artikull që bënit të Zëri i Popullit, konsiderohet që ju kishit kaluar vinë e kuqe. Ku i kishit të pruar realisht? Dhe kjo është fillimi problemeve tuaj në atë kohë? U përpoqe që të në organizatë në njënjës të ngrej në rolin e vetëve primit. Që organizata në vërtet funksionati me bazën kërkesave, intereseve të saja. Dhe të bëjë oponente në procesin mesimor. Pra të vetëve pronte të bëjë oponente. Këtë gjë bëra dhe ku ishe në Komitet Qendrorës edhe atje mbuloja shkollat. Po përgjithsisht në gjithë rininë. Spuntën e morëm pikërisht nga fjala e Enver Hoxhës, e cila ishte si influencë e Lëvizjes Studentëve, që tha ta ndërtojmë organizatën e njësë jashtë shabloneve, një kërkesat, intereset që ka e me radhë. Ne ngritëm idejnë të kemi një organizatë e cila ka në plan të parë kërkesat e intereset e tyre, dhe në mënyrë të veçantë të jetë oponente, përfshi dhe vetë organizatës partisë. Kjo ishte vije kuqe që kishe vendase. Ishte naivitet pranonim, aja donte organizatën një si levë. Po këte shkruajtët si artikull që e pësuat? Enver Hoxha kështë ngritur ishte akoma në atë që ta dëgjojmë rininë, të kemi besim të kërinia në kongres në pesur bëndurës, që e dëgjova tribunën, këtu naturisht duhet dominoj pozitivje, që farqesim e ka rininja pas, unë duha këto të mësillni, kjo mësillet mua, në të vërtet, unë punoja me shkruja, do më thënë, dhe unë u ngarkova dhe ta bëj këtë material, dhe materiali ishe disa shqetësime të rinjës. Qartë i kuptoj. Cilin Enver Hoxha hodhi poshtë, përse shqetësohet rinja shqiptare, është rinja me lumë të mbotë, ju po kërkonit nga një organizata që të kundërvijet organizatës partisë në ngrihet në rolën e saj. Kur e besuat që diçka nuk shkonte me idealin e PPSH-s që ju kishit në kokë? Thyrja ime në vërtet në mënyrë të pandërgjeshme ishte, po thuise që fëmi. Nga ana nënës unë kisha të pasur njerëzit. Të gjithëve ju hoqë pasuria në vitin 46 dhe
u shpallën kulak. Njëri prej tyre që reagoi, shkoi edhe në burg. Vërtet babait nuk u mbajt qendrim sepse ishte me shumë merita luftë dhe pune. Pastaj gradualisht vërtet unë nuk konceptova dot shumë ato masa që u morën. Dhe i këto Madeleanës, Bihir Baluku, ishe një nga mitë e babajt, kishin luftu bashkarisht në zonën e Pezës edhe kisha ardhë në shpinë tonë shumë herë. Edhe shumë figura tjere që i një finet afa, kisha një Abdul Kuezi, Fadir Paqeramin, me cilët ishe edhe komunikim me toj shqifje që ishe njerës me vizion, njerës me... Për faktin që ka përcyën vizionin e Uthejsit, u dynuan. Pastaj thyrje me madhe ishte sekretariati Komitet Qendror të Partisë, ku unë paraqite këtë material, ku vura para dy fakteve, cilat vërtet më dhanë goditjen më të madhe. Fakti i parë ishte që këtë material unë për faktin që ishte porosia në Hoxhës, ja kishte dërguar Amizelis. Ai në vërtet më kërkoi të takoj, shokëra mista materiali është interesant, i shkruar me kulturë, me problematikën e rëndësishme që ka rinia tjera. Ramizalia në këte mbledhje, ishte i pari që më kritikoj, që nuk ishim bajtë parasysh. Dhe dyta, maj madhe ishte, ne ishim bështetër mbi fjalimin e Vehoqës të 24 marsit. Të ndërtojmë një organizatë, një interesë, që naturisht e ka përqyën. Ate, e përdorëm, sepse donim që organizata e njështë të liberizohi e komu më shumë, të rritë e roli saj. Jo fakti ju dënova, po fakti që në vërtet u gjgënjeva. Ky është është? Ishte një gjgënimi madhë. Si arriti që ju u vendosët si ndimës i kryeministrit të asaj kohë, Adil Shaçani? Ta shi kishë nevoj për njerës të zotë bëni. Ju duheshin, vërtet, të më thënë. Kjo ishte, në Shqipëri vjen kancelari, Gjerman i Bavaris, ose kryeministri Bavaris, ja me i paqartë, Zoti Strauss. Keni menduar në njërë se do të ndryshonte diçka për Shqipërinë propozimi ti? I hapi rrugë vetën Vehoqa, e mori vesh që ajo mështetje në forca tona, izolimi nga bota, ishte një rrugë pa krye. Edhe hodhi i detë që vërtet ishin të guximshëm për kohën. Gjermania ka të drejtën e bashkimit, e hodhi këtë në 81, e hodhi e në kongres në 8. Kjo në vërtet rriti interesin. E kishte me dy qëllime. I bënte një onde faktit që ishim dy kombe, po, si Shqipëria të ndarë edhe Gjermania. Ardhja Strausit na u duk gjithë si një rofer në qëllë pastë. Konsideroj një nga përfaqësuesit kryesor të qarqeve marrëveshjeve europiane, jo gjermane. Strausi ishte një prezentet i madh, ishte kryetari i partisë CSU-s, që ishte në koalicionin qeveritar me disa funksione, me Kohlin. Ishte kryeministri i Bavarisë, landi më i zhvilluar i Gjermanisë. Erdi, por ai erdi e tha vetë me qëllime gjoja në mënyrë turistike, për të kaluar mundësin që të kalonte për të shkuar në Greqi. Me porositë në Vehoqë, të qëndroj një ditë të shofi, pasaj nejti tre ditë, takoj zëvenës kryeministin, aty hodhi Manush Mështiu, antari Biros Politike, aty hodhi bocët e parat, si e koncepton të e Gjermania propozoi një plan të masë. Edhe në plan në tyre të ishte pjesë, edhe gjithë industrija nxjerëse dhe përpunuse, modernizimi saj, si dhe ngritja një industrije farmaceutike, mbi bazën e florës sonë që ishte shumë e pasur e njohër, dhe më thëmë që vazhdojnë dhe sot. Cili ishte gabimi? Ramizalia caktoi kryetar të delegacionit, sekretarin e Komitet Qendror për Propagandën Fotoçani. Do një absurditet i madh se kur po e çonte në konferencë të Partive Komuniste. Pa që këtu vetë konceptimi ishte i tillë që do t'i përmbajmë dogmave tona. Ramizalia nuk doli. Ato i thonin që merrin këtë kredi me kushtet më të mira për një kohë shumë gjatë 0%. Këto i thonin që nuk mund t'i marrim se kemi në kushtetutë, po. Në një kushtetutës. Në fund fare i thanë, më vejini si doni, quajini si doni, po merrini këtë gjë. Vërtet, neve se morëm, kjo ishte rasti për të lumë, i cilin vërtet do i jipte një tjetër drejtim i zhvillimit vendit tonë. Si u gjetë ndryshimi Shqipërisë? Me shqetësime nga individualet, me shqetësime edhe sociale. Në të vërtet, vetë zhvillimet që unë i kështë ndjeku shumë nga afër, i njifja shumë nga afër, që nga se liberisën,
Mbuloja marrëdhënies me partitë politike në qeverinë e stabilitetit dhe qeverinë teknike. Edhe nga kjo pikpamje kisha një orë shumë afër, kisha një orë që përpara shumë afër. E filloi punën e tij me ligjin e famshëm që hiqte të gjithë nëpunësit që kishin punuar specialistë zot të ndërgjegjshëm në atë kohë. Pra filloi të bëj mirë atë që kishte bërë më parë, luftën e klasave. Në sy tuaj keni shërbyer dhe me qeverinë teknike dhe me qeverinë e stabilitetit. Mendoni se ishin organizime që i përballën problematikat e Shqipërisë në ato kohë? Një eksperiencë shumë interesante, që për fat keq nuk u përsërit, megjithëse kemi pas situata të tilla, po, siç ishte në 87 për të përsëritur që një bashkëpunim me gjithë partive politike. Kështu që më shumë se idealiste, ishte racionale. Vendosën të krijojnë të qeveri. Dhe kjo ishte zgjidhje më e mirë për momentin. Pikërisht me ardhjën e qeverisë teknike u mbyll edhe koha e Pelikanit, i cili dha një ndihmë kolosale. Si është një ditë e juaj e zakonshme sot? Dal në mëngjes, bëj një shëtitje, ecet shpejt, jo vrap, kthehem. Takohem me shokët, pi kafen. Dhe përgjithsisht mazi të lexojmë. Çfarë? Lexoj dhe punoj. Vazhdoj të jem aktiv në faqet e shtypit, të shkruaj. Nuk mund të rimen janë ndaj zhvillimeve që kanë bëjnë ne. Nuk mund të mbyllimi në botën tonë. Çfarë do të dëshironi të bënit në këtë kohë? Në këtë kohë unë vetë dëshiroj dhe vazhdoj të punoj me duke mbajtë të qëndërime për fenomenet dhe vazhdoj me tema që me intrigojnë në fushën e historisë. Ju faleminderit. Ju faleminderit juve që më dhatë mundësinë të flasë në një emision shumë të nderuar.